Për momentin, Edi Rama i është kriju një diapazon, një hapësirë. Nuk besoj se do të marri në këtë moment non gratën nëse ai do të ulet në një tryezë gjithëpërfshirëse, ndryshe non grata shumë pak. Ju besoj e pat që ai tha do shkoj në Davos, ne konservatorët dhe disa tjerë punuam ta bllokonim. E do, e ndruam mesazhin, apo jo? Kujtohet? Do numrin e telefonit e? Që e ktheve? Hajt, po ta jap e do. 068 20 36 557. Është numri im. Është numri që ktheu përgjigjen. Po për sa i përket pjesës së Davosit, duke patë sa ai si një mesazh që ai zgjodhi vajzën e Trump për të firmosur kontratën për sa i përket Edi Rama mund të zgjedhë investimeve në vend. mbretnesha dhe princesha, se e ka dhe gruan nga zona ime ku unë jam nip, sa të dojnë Shqipëni. Jashtë kufive, deri tani nuk më rezulton që ka patur të dashur. Thonë për një gjermane, po nuk është e vërtetë. Në dijenin tonë. Po për sa i përket ftesës së Trump për në bordin e paqes, nuk është një konfirmim që Shtetet e Bashkuara nuk e kanë shpallur non grata, si e shikoni? Unë e thash që nuk është për non grata, po është në prag të non gratës dhe është shumë pak non grata. Po çfarë nuk kupton kjo që do e mbyllë Kjo nuk kupton që ai duhet të bind presidentin e Republikës të jap dorëheqjen, se është nën hetim në SPAK. Të jap dorëheqjen zëvendës kryeministrja. Nuk e di për Niko Peleshin akoma është i pandehur apo jo, po është në atë rrugë dhe i hapet rruga Ramës për të shkuar në presidencë të qetësohet. Në rast të kundërt, e përsëris, ka ndodhur keqardhje, Ilir Meta ku është sot, Erion Velia ku është sot, deklaratat e mia janë të njohura botërisht. Të dy i kam paralajmëruar që të shkojnë edhe me orar, bile se kemi vendosur të orar, jo Erionit, Ilirit, në seancë plenare. 72 orë ke të japësh dorëheqjen, shpëton. Ndryshe, kur parashikoni të ndodhë kjo, do e mbyll dhe këtë mandat 4 vjeçar se ka dhe 3 vite në. Edhe një herë, unë nuk jam Nostradamus që të them tani që Donald Trump ka dhe 3 vite. Nëse Edi Rama i shpëton darës, që po themu tani është në darë Edi Rama. Donald Trump edhe një vit e gjysëm, po ta shty, Edi Ramën e keni këtu derisa të jetë gjallë, pse se vinë demokratët në shtëpinë e bardhë dhe aty pastaj me demokratët, me fondacionin Soros, Rama ka 77 deputet Sorosit. Kështu që i ka dhe opozita, se s'du ta ndaj këtë. 31 ka dhe opozita. E pati ju si firmosën për avokatin e popullit. Pra, ka problem. Më pas u tërhoqën, më pas thanë që ishte një gabim që Edhe një herë, nëse unë vras dikë, mund të them fal sa dush, por nuk e di ma të fal Zoti lart. Se robi, po, me qenë se jemi mes Tiranës, po futem pak në dialekt. Robi edhe të fal. Të thotë fale se. Po kush fal? Ai që është gjallë, po ai i vdekuri. Në këto kushte nuk ka zgjidhje tjetër Rama. Ka vetëm një zgjidhje dhe vetëm një. Ore le t'i përjashtoj konservatorët, se s'du me marr pushtet. Edhe unë edhe grupi akademik që kam, nuk dum. Pas mundet do të majmë parlament me Zeqine tani, të lutem shumë. Të lutem shumë, s'mund ta marr. Me kriminal në parlament, me njerëz të financuar nga krimi i organizuar. Rama me që më dolët te Zeqineja, ka një pyetje që më bën përshtypje në fakt. Shumë nuk e kisha fjalën për Zeqinën e parlamentit. Dakor, shumë figura të vjetra të Partisë Socialiste janë përjashtuar, janë larguar. Si ka mundësi që nuk ka një zë kundër që nuk del dhe flet? Partia e Punës, Partia Komuniste, Partia Socialiste është parti rresht, ushtar. Ka një komandant, General Gaddafi, mos i ngjafsh, ta kanë thënë seancë plenare me jetë. Rrof, sa huta bardh, themin e Tiranësit, po. Ta përsëris e do. Ponderikisht, nga studimet amerikane ke dhe 10 vite jetë. Ja, 9 vite gjysëm, se tani ai bën 62. 6, po, bën 62. Babai i tij, drit pas, do ta themi këtë, ka vdek 67.7 vjeç. Edi Rama si djali i dytë merr avantazh 3 vite, i bie 71.5, do më thënë i bie, si që thash, 9.5 vite jetë. Nëse Edi Rama, e theksoj, e kalon këtë situatë krize, po mundohet me të gjitha mundësitë, e pat, vit zitën Izrael, atje ka siguruar parat që të vinë palestinezët këtu. Ne ja zbardhëm agjendën, ne prap do bisedojmë me ata miqtë tanë që kemi për te oqeanit dhe ata për dreq. Po për sa i përket se dolët te Izraeli, për sa i përket deklaratave të Ramës në Izrael, si ju duken? Menduat, mendoni se është një ulje e, e një vendi si Shqipëria të përulet në atë lloj forme ndaj ndaj jo, një jo, vendi jo, hebre, si është? Jo, jo, unë mendoj se vizita e Edi Ramës, pavarësisht se ai është kryeministër i Republikës së Shqipërisë, nuk e ka nxjerrë bocetin ftesë zyrtare. Mund të konsiderohet dhe një vizitë miqësore te Bibi, për shans ai është konservator, ne s'mund t'i biem ndesh, kur Edi Rama do gjithë konservatorët përveç Gjuzit me i marrë në qafë, se unë s'e lejoj. Edhe kur ka dhënë një herë dorën, kam nejtë në distancë. Jo një herë, po dy herë. Dua të qëndroj pak te pika që ju përmendët që nga ndërkombëtarët Rama dhe mund të largohet nga nga pushteti për të çuar te presidenca, për të katapultuar. Po në rast se vjen një emër nga jashtë për kryeministër, kush mendoni se do ishte i duhur? Nga radhët e socialistëve, demokratëve, nuk ka rëndësi. Thjesht Për mua kryeministri duhet katolik. Katolik dhe vetëm katolik se kanë 114 vjet shtet që kemi ne nga pavarësia dhe kemi i 12 i ortodoks është Edi Rama, 34-35 tjerë janë Muhamedan Bektashin, domethënë ne e kemi bërë këtë shtet çorap. Europa është kristiane, pse s'futet Turqia në Bashkimin Evropian? Pse s'futet Bosnja? Ha? Pse s'futet Kosova? Po ne, maxhorancë islame jemi, po, për aq kohë se nuk e ke vënë një herë kryeministrin katolik normal. E do kryeministër katolik ti në presidencë, një bektashi atje në parlament e zgjedhim ne. Po s'më the një emër. Jo, nuk flet me emra konservatorizmi, flet me doktrinë. Kjo është doktrinë. Ne punojmë për kryeministër katolik. A janë emrat? Po, janë edhe në Shpinë e Bardhë, janë. Normalisht ju e bëtë pyetjen pa konsulencë me mua. Patjetër, patjetër. Ju ndaj jeni, ndaj shquheni se jeni spontan në, në përgjigjet tuaja, kështu që nuk keni nevojë për pyetje paraprake. Falenderoj. Po për sa i përket çështjes Balluku, si, si e shikoni? Pse pse mendoni Balluku është tiranse. Atëherë, do t'ju lutesha që të mos e ndërprisni këtë pjesë. Në momentin që uh, Prokuroria Antikorrupsion, SPAK, ka sanksionuar Doktor Berishën. Nuk i ka heqë imunitetin, ka shkel ligjin. Pra, prokurorët nuk kanë një saç. Saç e di ti ça themi ne tiransit, ai që të pjek. Pra nuk kanë një kontroll, megjithëse e marrin lejen për t'u bërë kryeprokuror në parlament. Do të thotë që të fusësh Sali Berishën apo Belinda Ballukun në kthetrat e SPAK-ut apo ke dorezat për të mbajtur duart bashkë, i bie që duhet të heqësh imunitetin. Pra je në shkelje kushtetuese. Këtu dikush mund të aludojë, të thotë, o Kujtim pse s'e the më parë, jo, unë e kam thënë i pari, kam kërku në seancë plenare, rastin Berisha, për çështjen e non gratës të vij të jap shpjegime, të gjithë marrëdhëniet time me Shtetet e Bashkuara aleatin tonë të vetëm strategjik, S'ka pranuar Gramoz Ruçi. Tani jemi në rastin në shkelje të njëjtë, motamo, dhe për këtë ne komunikojmë me njëri tjetrin, qoftë me doktorin, qoftë me Edi Ramën, qoftë me kryetarë të tjerë, se ne nuk duam zjarr këtu. Për të vënë zjarr është sa e thjeshtë është. Boll të godasësh këtu dhe ngrehet gjysma fisit, pastaj me e myt atë tjetrin. S'ka marrë goditje deri tani. Nuk du t'i jap dikujt goditje, po Edi Rama goditi kryetarin e Partisë Demokratike, Sali Berisha, të lutem, si e godet? Ti je kryeministri, ti i ke përgjegjësitë, ti i ke policinë, të kanë votu, jo e do. Vetëm 10 mandate ja ke marrë partive të reja. Janë ata 140.000 vota, kanë vetëm 4 deputetë. 4 deputetë bëjnë 40.000 vota. Domethënë 100.000 votat e tjera ku janë? Kod zgjedhor është votuar nga dyja palët, ë? Ta lutem. Mos mos harrojmë këtë fakt. A edhe një herë kodin zgjedhor për të zgjedhur njerëz aty me votë popullore e kemi votu ne në parlament. Pastaj se ç'bënë këto tjerët, e kemi thy 2008 ne. Tentativa e Edi Ramës për të mbajtur shtetin me dhunë, nuk të çon më larg se sa vitet e jetës që numërova unë. Pastaj, po ata që le mbrapa pasardhësit, është përgjegjësi e madhe. Le të rrimë te kodi zgjedhor. Edhe një herë shpjegoj. Në 2021 ne, ana u tjetërsun 71.500 vota, mesatarja ponderike, kam thënë e them prej 30 sa vitesh që bëjmë zgjedhje ne, në një farë mënyre të lira, por jo të barabarta, jo me standard europian, jo me standard import amerikan i votës. E humbi Donald Trump një herë. Tha unë bëj protestë, futem në Shpinë e Bardhë. Atëherë për shmangu një luftë civile herën e dytë. Nuk u vodh më mandati i dytë, apo jo? Dhe Donald Trump është president sot. Prandaj them unë, importi i votës amerikane. Do të thotë, mi a vodhe Kujtim Gjuzi ti, koalicionit, ABOK. Ha? Punë e madhe, se i vodhe. E ça pastaj? 7 mandate na i vodhe ne. Jo vetëm unë. Myslim Murrizit, Jozefinës, i ka vjedh mandat, Mon Stojku. Edhe katër tanët bëjnë grup parlamentar me 7 deputet e nisi Albin Kurti, sot ka 57. Domethënë ti pengon demokracinë Edi Rama, apo jo? E do, mos e ngre gishtat kot, demokracia është votë. Kushtetuta na ka garantu, sidomos grupit të rinjve. Pra çfarë duhet? Vim prapë ke gjithëpërfshirja, nuk ke ku shko. Edi Rama në vakancë. Pse? Deri tani nuk ka SPAK një hetim për Edi Ramën. Le të thonë çfarë donë ata. McGonigali, vjedhje Rama, hajduti Rama bërtet ky zotnia i Sorosit këtu, bën protestë shumë mirë bën. Ka deri tani një dokument Edi Rama i pandehur. Jo, një presidencë vakancë. Prej aty shif, aty fillon e drejta faljes. Nëse ai ka gabuar me firmat fap fap fap, atëherë presidenti ka drejtën e faljes, fal veten të parën, fal gruan e vet të dytin, se çunë e ka të Po në rast se ai nuk pranon të shkojë në presidencë. Atëherë të lëshon pushtetin. Po të ja tregoj këtu si do ti. Këto duar s'janë lidh kurrë. Lidhen duart. Ju si e parashikoni do pranojë apo jo? Ore vajta një herë SPAK-un apo s'vajta? I dorëzova të gjitha unë përpara sa më thanë ato brenda thanë, zoti Gjuzi as telefon, as orë, as çelës, as jo. Dhe është këtu shteti vëlla. Këtu është prokuroria. Prokuroria është mbrojtësja e shtetit. Mund të bëj gabime. Por unë e mbështes SPAK-un. Nga 51% kam thënë deri 77%. Po pse jo 100%? Se mrena ka hetues diktaturës. Si? Atëherë Rama do të shkojë përpara drejtësisë edhe ndërkombëtare. Pse? Theksoj. Kemi marrëveshje bilaterale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës 21 korrik 2021 të votuar. Jo prej meje, se unë abstenova. Kolegët e mi e votuan, unë i thashë jo. Megjithëse ishte rinovimi i marrëveshjes mbretit Ahmet Zogu i parë, 1933. Po pse jo? A jam shtet unë? Ose ndryshe të bëhem shtet i 51 i Amerikës, edhe pastaj merr Kujtimin e këtë ketë Kujtimin me vete. Jo, ashtu jo, ashtu s'mund të dorëzoj sovranitetin e të drejtës së qytetarit, e drejtës tuaj dhe e drejtës time. Jo, ashtu jo, ashtu jo. Unë e kam aleat strategjik, po, aleancat tona, ju e dini, besoj janë në katër perandori. Se s'duam të fillojmë tani me pushtu si, si Cezari e Bizante dhe Otoman. Nga politika, për cilën ju e njihni shumë mirë dhe po. unë kam informacion që ju jeni një ndjekës shumë i mirë i Big Brotherit. Dua të marr një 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 mendim kështu si si një person që keni sens humori në pjesë sarkastike këtë. Kush është pyetja? Pyetja ime është si e shikoni në të përgjithshme këtë këtë sezon të Big Brotherit. Dhe pastaj do kaloj te dy pyetje specifike. Shiko, ne kemi thënë që ka katër shtylla se s'mund të largohemi s'mund të largohemi dot nga deviza juridike. Kemi zgjedhjet, parlamenti, kemi qeverinë që del nga parlamenti dhe kemi jurisprudencën që del nga parlamenti, apo jo, institucionet e drejtësisë. Kush është shtylla e katërt? A janë televizionet? Po. Unë do t'i referohem tani se më pyete Big Brother është i Top Channel. Ai është një version ndërkombëtarisht i përhapur, ne luajmë lojën tonë atje, unë ndonjëherë kom ose kam komentuar ose kam mbështetur. Zakonisht unë atje mbështes princeshat. Por komentatorët ndonjëherë s'duhet të gënjejnë. Kemi një koment për çiftin Selin Miri që që komentohet shumë kohët e fundit. Si e shikoni? Shiko, ky sa vjeç është ky 47? Diçka e tillë. I bie që po t'i heqë çka ka fjetur gjumë ai, i bie që të jenë 31 32. Imagjinoje një 23 vjeçare, t'i heqë çka ka fjetur gjumë, i bie 13 dhe ky i bie të jetë pedofil. E, ai argumenton që unë Edhe një herë, leje atë. Po të shoh si gocën tënde, mos i rri afër. Nuk ke drejt ta përqafosh gocën tënde përveç se ta puthësh në ballë kur del nga shtëpia që martohet. E ka dikush tjetër të drejtën edhe ajo vetë të, të japë miklime, po themi kështu erotike, vetëm njeriu të saj të zemrës që është i dashuri, i fejuari, bashkëjetuesi, bashkëshorti. Të tjerat Në në sezonin në, në sezonin në episodin e mbrëmshëm të të Big Brotherit ju e, e bëj këtë pyetje sepse ju ju mund ta dini. Monika Kryemadhi deklaroi që unë nuk kam marrë asnjë tufë me lule asnjëherë. Ju si një person që keni vite në në këtë pellgun e politikës. Ju e dini që Monika ka qenë klientja ime e shoqëruar nga Ilir Meta. Apo jo? Në barin tim, Kapriçoza, asaj s'është më dhe s'është reklamë. Monika, ju erdhët në vitin 2018, pasi zgjidhët problemin e bashkëshortit tuaj, shumë mirë bëtë që e bëtë president, ju e bëtë president, dhe erdhët u bashkuat me ne të opozitës. Në duhet të ketë qenë dhjetor, kuvendi i Partisë Demokratike për zgjedhjen e Lulzim Bashës dhe bashkimin e gjithë opozitës dhe Kujtim Gjuzi dora vetë të ka sjellë tufën me lule të bardha, trëndafila të bardhë, në mes një trëndafil blu. E bardha për të thënë për mua je një zemërbardhë e Dibrës, kurse bluja është për të thënë mirë se erdhe te blutë dhe hoqe dorë nga Jo se hoqe dorë, po ishte kryetare e partisë e LSI-së. Si mund të thuash që s'kam marrë asnjëherë lule? A, s'ke marrë lule të kuqe? Theksoje, nuk kam marrë asnjëherë trëndafila të kuq. Dhe unë nuk them se gënjen Monika. Nuk. Për pyetjen e fundit po ja marr këtë të drejtë Arbër Hajdarit. Kush e fiton Big Brotherin këtë vit? Shiko, është është problem i madh kur e ke patur babain kryeprokuror. Do shumë kujdes. Do shumë kujdes. Jo të gjithë falin. Arbri është një një kontributor në atë televizion. Edhe si analizë që bën ai aty, nuk them se e kalon, se duket mbretëresha e tij në familje, me mbiemër Devolli duket se janë, e kontrollon mirë se ndryshe devollinjtë thonë i mos i hyp gomarit sprapthi. Të një emër s'madhot. Tani edhe një herë për këtë duhet pyesni vetë zotin Hajdari. Me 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 aq sa e njihni ju Big Brotherin sa e Edhe një herë ju duhet ta pyesni vetë atë. Ju falenderoj. Edhe unë ju.